Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu të dashur fëmi. Sot do mësojmë rreth një punë shumë të dashur tek Allahu, e cila është nëse është e vazhdueshme e kënaq Allahun dhe ai në shpërblem për të. Sot do të njihemi me dhikri, lutja. Po çfarë është dhikri? Dhikri është përmendja Allahut duke madhuruar e falendëruar atë ashtu siç ai e meriton, vetëm ai. Nga ana jonë si shenjë dashurie, respekti e përulje ndaj tij. A duam në Allahu në vokalush? Po, sigurisht që duam ndaj dhe duhet të kujtojmë së më shumë të. Ne duhet të kujtojmë Allahun duke falendruar kur jemi të gëzuar për fëmijët që na i ka dhënë, por edhe të hidhur kur jemi të hidhuruar apo në vështirësi. Ne duhet të kujtojmë Allahun me lutjet duke i kërkuar të na i lehtësojë çështjet tona. Dhikri është shumë i rëndësishëm, ndaj duhet ta shtojmë atë, sepse përmendja e Allahut është adhurim me të cilin ne fitojmë kënaqësinë e tij të pafund. Po, ne me anë të dhikrit ne nuk fitojmë vetëm kënaqësinë e Allahut, por fitojmë edhe qetësinë dhe relaksimin e zemrave tona, sepse edhe dhikri na ofron me Allahun. Allahu më tregon në Kur'an, më kujtoni mua, sepse edhe unë do t'ju kujtoj juve. Ndaj për të kujtuar Allahun me sa më shpesh, ne duhet të mësojmë së bashku inshallah 4 fjalë për të përmendur Allahun me falënderim, lavdërim dhe madhërim. To janë subhanallahi, walhamdulillahi, wa la ilaha illallah, wa allahu akbar. Që këto të do thonë, i pameta është Allahu, falënderim i takon vetëm Allahut, nuk ka zot tjetër që të meriton të adhurohet përveç Allahut, dhe Allahu është më i madhi. Në dashë Zotit, në takimet dhe vështim, do të mësojmë edhe më tepër rreth dhikrit dhe fesë tonë islame. Selamu alaikum, rahmetullahi, wa barakatuhu.